Mendova se atyre i mungon një gatim tradicional. Edhe i thash mami tim që të bëdhe një gatim tradicional, edhe mami im zgjodhi të bënte fasule. Edhe i qova vesës fasule të nesëmen. Edhe ma ktheu pjatën bosh me fasule, po plot me dashuri pastaj. Bukur ajo sa s'kisha dëgjuar ndonjëherë.